Qeveria nga dita e parë e marrjes së mandatit ka pasur vëmendjen dhe fokusin e plot në arsim. Vlen të përmendet se buxheti për arsimin në këtë vit është për 12% më i madh në krahasim me vitin e kaluar. Kemi ndërmarrë një varg politikash të cilat ndikojnë në përmirësimin e kushteve në arsim. Jemi duke punuar përveç në aspektin legislativ edhe në adresimin e problemeve të vjetra, siç është problemet e mësimdhënësve që kanë pas shqetësime shëndetësore. Jemi kujdesur që të mos ndikoj zvoglimi numrit të nxënësve në targimin e mësimdhënësve ose rrezikimin e vendit të tyre të punës, po pajisim shkollat me atë sa kemi mundësi si ministri me infrastrukturën e nevojshme për zhvillimin e lëndëve të shkencave natyrore, pra me kabinetet të kimisë, biologjisë e kështu me radhë, por edhe me sallat e edukatës fizike. Për te i kësaj kemi kushtuar vëmendje të jashtëzakonshme edukimit në moshën e hershme, dhe janë një varg politikash të tjera me cilat ne dëshmojmë se kemi vëmendje në arsim. Natyrisht, rezultatet marrin pak më shumë kohë se sa do dëshironim secili prej nesh, dhe unë besoj që diskutimet për greva nuk do duhet të ishin të realizuara në këtë kohë, pas parasysh situatën sfiduese me pandeminë në vitet e fundit, ndikimet që kjo ka pas edhe në rezultatet e të nxënit, dhe në anën tjetër pas parasysh edhe faktin që jemi duke punuar me një kujdes të shtuar në ligjin për paga që është një nga kërkesat kryesore të zbashkut. Para se dolim të ajo përmendet për fonde për mësimdhënësit të cilët kanë probleme shëndetësore, në Mosgabovsh mbi 1 milion euro janë rezervuar nga buxheti. Mirë po ato duhet të administrohen nga komunat edhe jo të gjitha komunat i kanë tërheqë. A ka problem qeveria me i disbursu mjetet, a kanë problem komunat s'po din me apliku? Ne i kemi bartë mjetet prej fillimit, sepse në grantin specifik të arsimit janë aliku këto mjetet që do të thotë se ju janë delegu direkt komunave. Për te i kësaj, në mënyrë që të lecojmë procesin e realizimit në praktik të kësaj politike, ne kemi për cilë për komunat edhe një udhëzues, është e vërtet se mund të hasi në vështirësi, sepse bëhet fjalë jo në aspekt të alokimit të mjetëve, por të përcaktimit të smundjeve në cilat raste vërtet duhet të shpenzohen këto mjete. Atëse përshka këtu smundje të rënda? Por, po. Pas klasifikimi që është smundje rënda është... Natyrisht, situata në arsim edhe puna në mësimdhënje drejt për drejt dalën shumë prej punës në sektorit tjerë publik.